E kam pas një fëmijëri shumë të hareshme. Merrshin xhiro se kam qenë kalamoj i bukur. Kam qenë pak e përkëdhelur. Kam qenë një fëmijë që nuk lija dy gurë bashkë. Mu ma kam pas vënë i vogël Hasani grave. Unë si fëmijë jam konë shumë fëmijë sherraxhi. Edhe kam qenë sherraxhi, majmun fëmijë. Si jam hala, si e madhe, si e vogël. Unë tu ndejt në kumëll, në dru, një orë, mas dy ore. Mirdita ato, shif majtas, shif djathtas, askun. Unë mirdita ato, pra majtas, djathtas, askun. E thone, tu lartë jemi, edhe atë që në krye. Qa bëni ju aty? A bën mbledhim kumëlla? Kur vinte Viti i Ri gjithmonë, një grup fëmijësh bashkë, kush mblidhte kanaçe, tela alumini, tela bakri, e kështu hekura gjëra, blidh lodra vetë. Kanë qenë ca pistoleta të vogla. Duke lozur, vjen një shoqja ime, marr gërshërë, ja pres fare, kësaj dolën dy vesh kështu si majmuni Hirko. Edhe marr prej dore dhe i dal mamit. O ma, shiko sa të bukur e kam bërë. Mami im reagoi si Erandi dje. Wow! Ishte koha e verës, u qosha kur e zëtë mamën gjumë, edhe shkosha vrap në lumë, në zahë, e u knaqsha, normal. Më zbulonte se mi prekte prekte, kisha plagë. Babi punon për njësi speciale dhe në atë kohë majke në shtëpi. Të lezitse që janë durve, jo prangat, e unë e gjeta një, ja qita djalit mis. Lujshim bash, po ma ngjet mu ata në fyt, mu ngushtu, krejt isha kuq, edhe mami e mur thikën me prek këto, kur e ka shti ai thikën aty për me i ra, do me thonë një copë e gishtit nanës nuk e ka. Duke mos pasur mundësi pra për të ikur me taksi apo ku ta di unë, u detyruam që të niseshim një orë përpara që të shkonim te liqeni artificial, edhe hypi në skenë këndoi, marr çmimin e parë, pra për zërat e rinj, e lash këngën. E kuptoja dhe vetë që nuk mund t'i rëndoja. Janë detyruar të shkojnë në shkollë edhe pa asnjë lloj leku. Si si që të shkon të motra pra në kurse. Edhe unë si fëmi, menova thash qysh m'ju hakmerr këti kojshijes tashti që ka ardhë këtu e po na bën fjalë sene. Edhe ju më shkuja ku më kallë malin, që e ka pas, do me thonë, nga të shpije. Ku menu që kallet veç pak, po aty u bo jashtëzakonisht shkoj flaka shumë, erdhën zjarrfiksat, erdhën policia. Menja tonë nuk i shkoj kërkujna, se unë isha ma shumë e vogël. Vje një shoku im, edhe më tha më kanë sjellë një kaset nga Amerika, edhe ishte me tekste, edhe shof coverin aty, lexote Tupac Shakur. Do me thonë, aty era është në dashuri, 96 me hip-hopin 10 vjeç, edhe me albumin e Tupac që ma dhuroi ai. Kur kam shku për herë të parë në teatr, njona nga këto shoqet e mamit më futi ke pallto të shih se asroja mos ta shih se ishte i bilet. Kur pash shfaqjen, u hap ajo perdja, unë isha kështu magjepsur fare. Gëzuar një qershori! Halla, të dua. Shumë ka marrë mali për ty. Krejt i ku marrë për shkuqe. I love you. Ester, shiko sa jemi rritur, të duam shumë. Ester, të duam shumë, të presim me fitore, forca. Sa të duam shumë. Je ma e mira, do të shikoj. Një qershori nga Jarani, të duam shumë nga më gonë. Të kem bukur Jarandi. Përshëndetje Ylli, të shikoj në televizion çdo ditë, na mungon, por je duke shkëlqyer si një yll i vërtetë. Ryan Duel, të duam shumë, të kemi zemër, të uroj fitore, je gjëja më e mirë në botë. Forca zia, forca! Përshëndetje nga Leonardo nga gjithë ne. Forca, jemi gjithë me ty. Mando un bacino alla zia. Mua! It's go, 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 go.